Njësia administrative numër 6 shtrihet në periferi të Durrësit. Në jurisdiksionin e saj janë lagjet 14/1, 15/1, 17/1 dhe 18/1. E njohur si Durrësi i Ri, kjo zonë rezulton një nga më të prekurat nga tërmeti i 26 nëntorit 2019. Është kreu i kësaj njësie administrative, Serian Mazreku, që e konfirmon këtë fakt për mikrofonin ton. Në vërtet është zona më e dëmtuar në Durrës, përsa i përket objekteve të shembura, në rreth 37 objekte të shembura, 1 kat, 2 kat, 3 kat dhe 4 kaqe, por ne jemi marrë 24 orë me të gjithë banorët që kanë pasur probleme të tilla, ku kemi bërë gjithë procedurën për të përfituar bonusin e tyre dhe janë sistemuar të gjithë në objekte banesa me qëra. Kemi dërguar dhe familjar në hotele, që janë akoma në hotele, dhe në moment që të gjenë banesën e tyre me qëra. Ditët e fundit, edhe në këtë njësi, ka nisur aplikimet për platformën Shtëpia Ime. Janë tre operatorë në shërbim të qytetarve, sqaron administratori Mazreku, ku çdo banor ka të drejtën të aplikoj, nëse shtëpia e tij është dëmtuar nga tërmeti. Ka vazhduar procesi ashtu siç ka vazhduar në të gjithë njësitë administrative në qytetin e Durrësit, ashtu ka vazhduar edhe njësinë tonë. Ne aktualisht po operojmë me tre operatorë me platformën Shtëpia Ime dhe kemi jashtëzakonisht shumë njerëz të cilët po aplikojnë. Deri tani janë rreth 100 aplikime që janë bërë nga banorët tek platforma Shtëpia Ime. Çdo qytetar ka drejt të aplikojë tek kjo platformë, të sjellë dokumentacionin për kac, të sjellë çdo dokument që ai disponon dhe të bëhet pjesë e këtij programi. Pastaj të gjitha dosjet do verifikohen nga sistemi online dhe do ketë dhe reinspektim për shumicën e banesave. Por cilat janë dokumentet që qytetarit duhet të paraqesë pranë sporteleve ku kryen aplikimet? Duhet të ketë akt konstatimin që është bërë nga inxhinierët e Institutit të Ndërtimit, certifikat familjare, certifikat pronësie ose vërtetim që është në proces legalizimi dhe fotokopje të kartës identitetit. Nëse certifikatat apo dokumentet të cilat janë në programin e Albania nuk i disponojnë me vete, operatori jonë ka të drejtë që t'i shkakoj nga sistemi. Shtëpia Ime është një platformë online për t'i ardhur në ndihmë qytetarëve, banesat e të cilëve janë prekur nga tërmeti. Këtyre banorëve ju është lënë një afat një mujor për të aplikuar, për të përfituar nga programet e rindërtimit.